Ne, themi në studio të klasim tani për zgjedhjen amerikane mes Trump dhe Harris për drejtuar shtëpinë e Bartë për 4 vitet e ardhshme. Do tjetë pa dyshim një garë shumë ashpër në bazë të asaj që të regojnë edhe sondajët, që flasin për një garë kokë në kokë dhe shumë të afer. Do të përpiqemi të analizojmë se çfarë do të nënkuptoj për zgjedhje amerikane, për vetë Shtetet Bashkuara, por edhe për mbarë botën. Nuk ka në lidhje drejt për drejt diplomatin Agim Nesho. Zoti Nesho, shumë falenderit që jeni me ne, kënaqësi të diskutojmë, si gjithmonë. Kënaqësi a jime, Gjoj, si gjithmonë. Mirë, unë po nis me pyetje të përgjithshme, çfarë të ka bërë përshtypje nga kjo fushat? Duket sikur Shtetet e Bashkuara janë goxha të polarizuara në këtë moment. Si e ke parë fushatën e Trump dhe Harris, dhe a ke një të preferuar ndër të dy? Pak pyetja është pyetje një milionshës, për se përfshin shumë gjëra. Në fakt jam i surprizuar që gjithë ky shtet i madh, i fuqishëm demokratik, do më thënë, të ketë një garë kaq të ngushtë, një garë në një ambient tepër të polarizuar, me kandidatë të cilët ndoshta nuk janë më të mirët në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kemi parasysh që ka një miliona intelektual, njerëz të shkencës, kulturës, të qeverisjes së vendit, por kanë arritur që duke u polarizuar nga problemet ku kanë mbajtur partitë politike, të nxjerrin dhe përfaqësuesit më të mirë të rrymave. Nga njëra anë republikanët me presidentin Trump dhe nga ana tjetër demokratët në momentin e fundit, një zgjidhje e detyrueshme dua të them, për largimin e një figure tepër të rëndësishme siç ishte në politikë presidenti Biden, të vënë një figurë kompromisi e cila nuk ishte shumë e njohur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se ishte zëvendës presidente, ishte një figurë e cila qëndronte gjithmonë në hije dhe amerikanët kanë dëshirë që ta njohin kandidatin e tyre, ta njohin në aksion, ta njohin në politikë, bërjen në Senat, të ketë një eksperiencë për ta vlerësuar atë në të gjitha këndvështrimet. Ajo që tregon nga zgjedhjet tepër të ngushta tregon që interesat janë shumë të mëdha. Nga një anë kemi një përplasje midis institucioneve të vjetra, tash të quajtur establishment, dhe nga ana tjetër kemi një president i provuar një herë i cili kërkon që ta shkallmoj establishmentin e vjetër, të bëjë një politikë me një doktrinë të re që është Amerika e para, të ndryshoj edhe konfiguracionin geopolitik në botë, duke bërë tashmë alianca politike të jenë në interes të Amerikës, se sa në interes të ati rendi që për një kohë të gjatë, mbi 70 ca vjet, Amerika kishte projektuar pas 45-s që të ishte lideri i gjithë këtyre vendeve të tjera. Tani kemi një politikë të re. Dua të them që preferenca ime ndaj dy kandidatëve është që sigurisht kë do të zgjedhë populli amerikan do të jetë kandidati i pranueshëm, ky do të jetë pozicioni kryesor, por ka diçka që influenconte mua në përgjigje direkte Gjoj të pyetjes tuaj. Trumpi njifet si një president që është i paparashikuar, gjithmonë edhe në zgjedhjet e kaluara kam qenë kritik, sidomos në mënyrën e menaxhimit nga administrata e tij e çështjes së Kosovës, dhe gjithmonë më ka trembur. Por nga ana tjetër kemi një përfaqësuese të demokratëve që është një kompromis, siç e thash, i momentit të fundit, një njeri i paprovuar, një njeri që duket që do drejtohet nga të tjerë dhe do të ketë një vazhdimësi të atyre që janë the peer, do më thëmë të vjetrit edhe më influencialet e partisë demokratike. Nuk është një njeri që i njef politika direkte. Prandaj, kur vjen punat e Balkani, do të shikojmë që është një zonjë nderuar, por që do të influencohet nga donatorët kryesorë të partisë demokratike, si që është Alex Sorosi, dhe dijen politikat e Sorosit se kush janë për Balkanin. Planin e tij për një paqe e stabilitet, duke i dhënë diçka
Serbisë në këmbim dhe shpërthillje të Kosovës, gjë që prapë në një farë mënyre në rezikon. Duke që në këto pozita, që të dy administratat në të artmen, do të kenë një pozicion më tepër pragmatist të politikave tyre të jashme, se sa një vazhdimësi principiale të atyre principeve që kanë qënë deri tani, mendoj që është më mirë për, sidomos për Shqiprin Trumpi, se bën ndryshimin e elitave dhe jep një frym të re. Sigurisht do ketë një kosto, kosto nuk do tjetë për Shqiprin, edhe për do jetë për gjithë botën në mënyrën se si ai do të jetë i aftë të menaxhojë problemet më të mëdha dhe konfliktet botërore. Ky është problemi. Ndërkohë në raport me NATO-n dhe Kosovën, çfarë pret nga Trumpi, por dhe Ukrainën që është elefanti në dhomë, ka thënë që mund ta mbyll konfliktin pa hyrë ende në shtëpinë e bardhë në rast se fitoj. Pyetjet janë të drejta. Në lidhje me NATO-n, ai ishte kritik edhe në një farë mënyre, kritikat që i bëri NATO-s e rigjallëruan NATO-n edhe dhe shikojmë sot që edhe sekretari i ri i NATO-s është shumë entuziast, ndryshe nga udhëheqësit e tjerë europian të cilët janë të prirur të shikojnë mënyrat klasike të marrëdhënieve që e shikon si një frymëzim. Për arsye sepse në fund të fundit sado i paparashikueshëm që mund të jetë presidenti, po është një farë patrioti dhe që kërkon gjithmonë gjoj të fitojë një ndeshje. Ai është vërtet një biznesmen, nuk është një politikan par excellence, por ai ka idenë që ashtu si në biznes që ka qenë tepër i suksesshëm, gjithmonë të fitojë. Edhe në këtë kuptim ka një farë entuziasmi. E dyta, është një njeri që vendos në krahasim me zonjën Harrisis, që shumë veta të tjerë, sidomos është shumë interesante gjoj që po shikoja grupet të cilat përkrahin në Amerikë të dy presidentët. Kur vjen puna për afrikano-amerikanët burra, janë kundër zonjës Kamala Harris, që është edhe një diçka e papranueshëm, sepse është brenda komunitetit të tyre. Po pse? Sepse mendojnë që në momentet e caktuara të një bote tepër të ndërthurur dhe tepër të rrezikshme, një grua vepron më tepër emocionale, si shikohet te buzëqeshja, te urtësia e kësaj kandidates demokrate, se sa është një grua që mund të marrë vendimin e caktuar që mund të jetë deri në shpërtimin e një lufte botërore. Do të thënë, nuk ka kohë të presi nga këshillat e njerëzve që e rrethojnë, por do të jetë një grua që do të marrë atë vendim. Dhe kur vjen te amerikanët, që janë një popull i lirë, i paparagjykuar dhe i zgjedhin vetë, dhe këte kanë diçka të panegocueshme, që udhëheqësit nuk kërkojnë edhe revoltojnë kur të tjerët përpiqen që të krijojnë skema në mbajtje pushteti ose në zgjedhjen e tyre. Prandaj kam përshtypjen që Trumpi për amerikanët është më i favorizuar në këto momente. Do ketë shkundje, por me shkundje, duke ditur që është një person i cili mund të investojë në teknologji, në Silicon Valley, në superioritetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, mund ta bëjë që Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë periudhë krize dhe rivaliteti nga grupe të ndryshme të fuqive të mëdha, mund të jetë akoma dhe të mbetet edhe për këtë shekull një forcë fituese. Sa i takon Kosovës, zotë Nesho, Trumpin e pam të përpiqej për një marrëveshje gjithë përfshirëse, falë Trumpit, Izraeli njohë Kosovën dhe Kosova u bën një nga 6 apo 7 shtete, ose 5 fare, më zgaboj që njohë Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit nga ana tjetër. Beson se mund të jetë një energji e re edhe për përpjekjet e mbetura në vend numro të Kosovës dhe Serbisë, dhe çfarë mund të pritet nga Harris nga ana tjetër? Pyetja është shumë e rëndësishme dhe kjo na prek vetë ne shqiptarët, por dua të them një moment. Ju përmendët disa. Fitoria njëja nga Izraeli ishte një fitore që ja dha administratën Trump, por duhet të
të jemi të ndërgjeshëm që as Shqipëria, as Kosova nuk janë qendra e botës. Mm-hmm. Dhe kur fletet për fuqi të mëdha si Amerika, në qoftë se interesat e sigurisë kombëtare amerikane nuk përputhen me një vend caktuar, qoftë kjo edhe Franca ose Danimarka, dhe një fuqi tjetër relativisht më e madhe, je jashtë vëmendjes së tyre. Prandaj, politika e Trumpit ka patur suksese gjatë asaj kohe. Kosova për shkakun krijoi për herë të parë, pavarësisht presionit tepër të madh, fillesat e ushtrisë së re të Kosovës, që është një element tepër pozitiv që tregon atë fuqizimin e sovranitetit të saj. Nga ana tjetër, ishte një moment që vërtet presidenti Trump, duke mos patur vëmendjen, u influencua nga këshilltarët e tij, nga këshilltari Grenell, sidomos, i cili njihet si një lobist i vendeve ballkanike, të gjithë liderëve të Ballkanit, sidomos ata që propozuan një ndryshim të kufive, sepse ka qenë një iniciativë vetë ofruar nga vendet ballkanike këto, ky punoi për një projekt. Dhe Trumpi projektin për Ballkanin e sintetizonte gjithmonë si gjithë projektet e tij, siç bëri projektin Abrams në lindjen e mesme, që ekonomia do të jetë lokomotiva e cila do të shuaj ato nxitjet ndëretnike midis popullsisë, pavarësisht se kjo gjë nuk ishte reale për Kosovën. Kosova nuk ishte real rasti i lindjes mesme, nuk ishte agresiviteti tyre, këta kishin kaluar sërbët, nga urejtja kishin kaluar në genocid. Kështu që në këtë rast, sado që ekonomia, tregtia vazhdonte midis Kosovës dhe Serbisë, problemet ishin më kardinale, më të thella. Në këtë kuptim, zgjidhja që i dha Trumpi ishte një zgjidhje si përfaqësore, që i shërbente vetëm suksesis presidentit ti, se sa ishte një zgjidhje që mendonte do të investoi për rajonin e Ballkanit. Dhe duke përmbyllur këtë pyetje interesante, dua të them që Serbia ka shikon si një element tepër të rëndësishëm ardhjen e Trumpit, duke u bazuar që ky njeri ka një princip në veprimtarinë e tij prezidenciale, mënyrën menaxheriale të trajtimit të çdo konflikti. Presidenti Trump nuk kufizohet nga ato vija të kuqe që çështjet historike kanë një fillim, kanë një përfundim, sepse ndryshe bëhet bota kaotike. Ai mendon që çdo çështje mund të rifillohet nga e para duke u negociuar në kushtet e zhvillimeve politike të kohës. Në këtë kuptim, serbët, të cilët përkrahen edhe nga rusët, mendojnë që konfliktin që e mbajnë në mënyrë artificiale në veriun e Kosovës ta shfrytëzojnë në tryezën e bisedave, duke ditur precedentet dhe deklarimet e presidentit Trump, sidomos për Ukrainën, për lindjen e mesme, dhe thonë pse jo, edhe në Ballkan ne mund të presim një zgjidhje e tillë. Mendoj që është e paparashikueshme dhe jo në çdo rast, varet nga ekipi që zgjedh presidenti Trump, mund të jetë në një diçka e mundshme për Kosovën. Përko, zërë Nesho, është interesante sepse në shumë qëndra votimi në zyrat sektuara ka patur përforcim të rep të masave të sigurisë. Shumë zyra kanë trajnuar punojësit për taktikat të deeskalimit të situatës, kanë bërë prova ose po themi situar shtërvitje në rastin se mund të ketë, në rastin do të ketë po themi goditje me armë drejt qendrave të votimit, madje mediat raportojnë se qindra zyra elektorale janë përforcuar me xhama antiplumb dhe dyer çeliku. Mund të ketë incidente në zonat caktuara sepse po diskutohet që këto masa janë marrë në bazë të eksperiencës së hidhur të janarit vitit 2020, i kujtojmë bashkë ngjarjet e zhvillimet në Kongresin Amerikan, janë përvorsuar dhe këto institucione, dhe Trump nga ana tjetër nuk ka lënë të kuptohet në rast se do ta pranoj rezultatin cili do qoftë ai. Mund të ketë edhe tensione në këto zgjedhje? Ky është komenti i medjave perëndimore. Sigurisht mund të ketë edhe pregatitet,
Bile, ka një skenar që edhe çështja e tranzicionit të jetë më e gjatë për arsye të kontestimeve. Dhe kjo gjoi vetë për arsye së pari polarizimi politikës dhe gjuha e urrejtjes kundër kundërshtarëve politik, se sa programeve të tyre ka qenë prioritare. Do më thënë, nga dy anët, kundërshtarët politikë janë kritikuar si të papranueshëm, që shkatrojnë demokracinë, që prishin rendin ndërkombëtar nga njëra anë, ashtu si dhe të paaftë njerëz të kukllat të fuqive kryesore, potenciale të demokratëve dhe kështu me radhë. Do më thënë, fushata ka qenë e tillë, aq e tensionuar, dhe kjo vjen në radhë të parë nga politikat e dy partive kryesore, të cilat nuk kanë arritur që të vinë në qendër, po janë polarizuar drejt grupeve të caktuara përkrasit e tyre. Do më thënë, politikat demokrate kanë vajtur tepër liberale në përkrajet të grupeve të caktuara të interesit, grupeve të pambrojtura, LGBT-ve dhe tjera që ka ngritur tension ndaj të tjerëve. Nga ana tjetër, konservatorët, të cilët në shumë raste edhe njerëzit të cilët besojnë në të vërtetat që ju japin leadershipi i tyre nga propaganda, i besojnë që demokracia amerikane është në rrezik. Prandaj bëhen gati si patriot në thonjza, që kanë detyrë në bazë të mësimeve të baballarëve të kombit të mbrojnë vendin e tyre. Prandaj këtu është, duke qenë kaq e ngushtë zgjedhja e midis dy kandidatëve, edhe mundësia e konflikteve mund të shpërthejë nga gjëra tepër të vogla. Dhe duke përfunduar, duhet të them që ju vetë e përmendët që vetë prezidenti Trump në shumë raste nuk e ka bërë të qartë që do të japi, domethënë do të njohë rezultatin e zgjedhjeve nëse ky rezultat nuk është në favor të tij ose nuk është një rezultat i qartë. Vetëm Amerika ka institucionet, ka drejtësinë, që është e palëkundur, dhe është përpjekur, domethënë fatkeqësisht edhe demokratët, ta ashtu quajtur në lawfare, që thonë amerikanët, që ta bëjnë një armë politike drejtësinë, por në fund të fundit drejtësia amerikane mbetet tepër solide, tepër e qartë dhe një autoritet i padiskutueshëm për shumicën e popullit amerikan, gjë që është pranohet drejtësia. Ka arbitër në fund të fundit gjithë procesi. Ndërko, dhe një pyetje fundit, zotë Nesho, që lidhet dhe me situatën në Shqipëri. Një fitore e Trump mund të ndryshoj diçka për statusin non grata të Berishës? Po, sigurisht. Shiko, Gjoj... Por është një non grata publike, sepse është marrë për shembull rasti i Narendra Modit, që ishte, po themi, një non grata në konceptin e mosdhënies së vizës, kurse për dezinimet publike, si që quajnë amerikanët, nuk është se ka patur kthim pas. Shiko, këto janë të interpretueshme, duhet të themi që non grata të tilla ndryshe, sepse edhe në Indi, kryeministri aktual, i cili ishte shpallur non grata, dje që fajsoj për vrasjen e mbi 1000 muslimanëve, dhe kjo është një ngjarje tepër e rëndë, e hapur, dhe është mbajtur një qëndrim politik. Në rastin e doktor Berishës, është parë që kjo është më tepër një lobim politik në funksion të një projekti, se sa është një non grata e cila qëndron. Edhe pse nuk qëndron, sepse për një kohë të gjatë, 4 vjeçare, Departamenti i Shtetit nuk u përballua me atë transparencë që kongresmen të caktuar, opinioni publik i kërkoi që bëhet transparencë të fakteve pse iniciuat këtë gjë. Dhe dua të them një fakt që në Amerikë kjo gjë diskutoi edhe një sekretar shteti, i cili mos ishte kaq i lidhur sa sekretari Blinken, edhe një administrat demokrate tjetër që do të vi,
do ta shikojnë në formë kritike këtë gjë dhe do të bëjë të gjitha mundësitë, ndoshta jo kaq shpejt sa mund ta bëjnë republikanët, që vinë si një ndryshim midis grupimeve ndryshme politike, por edhe ata do ta korrigjojnë vetë, se nuk e mbajnë, nuk mbajnë në mënyrë artificiale diçka e cila në fund të fundit prek edhe interesat midis marrëdhënieve të dy vendeve, sepse njerëzit shikojnë në mënyrë realiste se kush janë elementët e korruptuar, si mund të fabrikohen këto dhe kush janë ata që përfitojnë nga veprimet të tilla. Dhe në këtë rast, dënimi politik i Berishës ishte për shkak se Vučići dhe Rama donin të kishin një fushë të hapur, të zhduknin nacionalizmin, patriotizmin që mbronte trojet e Kosovës dhe donin të bënin një pazar për të ardhme në Ballkanin. E qartë. Zotë Nesha, shumë faleminderit që ishit me ne, kënaqësi të bisedojmë. Gjithmonë kënaqësi, gjojmë me ty. Mirë miq, do të ecim më tej, do të kalojmë në tjetër hapësirë publicitare, mos largoni, do të vijojmë diskutojmë për zgjedhjet amerikane dhe mbijem.